dietat në verë realisht janë të rekomandueshme? Ka njerëz të cilët çuditem që ka njerëz, por pas ka njerëz të cilët nisin për të mbajtur dieta në verë. Po. Rekomandohet kjo gjëja? Shikon, nuk është çështje a rekomandohet apo jo. Respekti për veten, edhe regjimi ushqimor, balanca gjithmonë duhet mbajtur, nuk ka stin. Pra, nuk ka një literaturë caktuar për sa që të thotë se dieta mbahet në dimër, mbahet në verë apo jo. Ajo çfarë ne mund të themi është se dëshira për të konsumuar ushqime në verë është më e ulët, por tundimet për të konsumuar ushqime të pashëndetshme është më e lartë. Pra, kur dikush mendon të mbajë dietë, është thjesht të menaxhojë atë tundimin që ka drejt ushqimeve, drejt pijeve alkolike, drejt atij shfrenimi, le të themi, edhe për kohën e pagjumësisë, se normalisht në verë askush nuk shkon të bjerë në orën 10 për të fjetur, edhe pse unë mendoj dhe them që melatonina atëherë ka kulmin e saj të prodhimit, kështu që themi të ndërgjeshëm për këtë. Normalisht duke ndryshuar ti oraret e gjumit, si logjik ndryshon statusin hormonal dhe po ashtu atë ciklin uri-ngopje, sepse kemi thënë dhe herë të tjera që cikli gjumëzim është shumë i lidhur me ciklin uri-ngopje e kështu me radhë të gjitha ciklet. Por që të mbash një dietë në stinën e verës, jo gjithmonë është një ide e mirë, në sensin nuk është tendenca e të mbajtur dietë për të ulur kalorazhin, sesa për të respektuar ato ushqime të nevojshme, të domosdoshme për të ruajtur balancën hidrike dhe elektrolitike të individit, sepse gjatë djersitjes ne dim shumë mirë që u mbasim si ujë edhe kripra minerale. Kështu që si logjik këto duhen zëvendësuar me ushqime të përcaktuara. Dhe po vëmre, në çfarë lloj stine që flasim, unë gjithmonë nis me fjalin, natyra shumë e zgjuar. Pse? Ti nuk ke tani portokall në kuptimin e prodhimit si frut stinor, se portokall tani gjen ku të duash, por dua të them çdo stin ka produktet e veta. Në stinën e verës ti normalisht i ke të gjitha ushqimet të cilat përmbajnë sasi të larta të ujit, për të hidratuar normalisht. Po, patjetër në të njëjtën kohë dhe sasi të larta të fibrave. Për çfarë? Për të hidratuar, siç Julka tha dhe gjithë e dim, nga ana tjetër për të fituar këto minerale që ne humbasim, por edhe fibrat për të ruajtur shëndetin e zorrës. Dhe gjithashtu, përdorimi her pasere edhe i fermenteve na ndihmon shumë për ta ruajtur këtë balancën. Po ashtu si kundër, në çdo stin ka ushqimet e veta, çdo stin ka sëmundjet e veta. Nuk ka stin për virozat, çdo stin ka viroza, ama deri diku janë sikur të ndara. Gjatë stinës së dimrit të vjeshtës kemi këto virozat që lidhen me sistemin respirator. Ndërkohë që në verë ne kemi viroza që lidhen me traktin gastrointestinal, diare, të vjella, fryrje etj. Etj. Çfarë tregon kjo? Tregon që ne jemi më shumë të ekspozuar ndaj mundësisë për të ngrënë ushqime ndoshta të pa jo të freskëta, sepse qëndrojnë ndoshta gjatë në ambiente me temperaturat e larta, mund të preken nga baktere dhe mikrobe të ndryshme, e të tjera merat, duke prishur të themi u helmua, më duket se janë ftohtë, duket se janë helmuar. Më bëri dëm. E gjitha kjo është që temperaturat kaq ekstreme, sidomos vera e vjetshme dhe kjo e si vjetshme, më duket e ka marrë me progresion rritës, është një tmerr. Dhe sigurisht që ka ushqime të cilat nuk janë rezistente ndaj temperaturave shumë të larta dhe menjëherë fillojnë edhe le të themi krijojnë një mjedis për formimin, rritjen dhe shumimin e disa baktereve caktuara që bëjnë këtë disekuilibrimin e mikrobiomës. Nëse do të flisim për një dietë verore, si do të ishte ajo? Buk, shalshi e djathë. Na la bukën. Buk, shalshi dhe djathë. Që dua të them, gjithmonë drejt ushqimeve stinore. Nuk është e rëndësishme, nuk është e domosdoshme që të bëjmë në një mrekullit madhe në pjatë, në një magji, me qenë pa tjetër nutricionista, apo dietolog, apo kuzhinier të famshëm. Absolutisht jo, mjafton të ruajmë balancën. Mjafton që pjata jonë t'i përmbajë të gjithë të tre makronutrientët, karbohidrat, proteinë, yndyrë. Sigurisht, në stinën e verës ti e ke shumë të thjeshtë për të krijuar këtë lloj, le të themi, kolori, ylberi e gjitha me radhë, sepse ke mjaftueshëm fruta perime, edhe patjetër dhe buka nuk është e eliminueshme. Sigurisht, në stinën e verës ti nuk e ke shumë të thjeshtë për të tretur, sepse trupi nuk është njësoj si në dimër, që kërkon më shumë energji, kemi thënë dhe kemi krijuar dhe si tema që në dimër ne kërkojmë shumë energji, sepse temperatura është më ulë, trupi duhet t'i japi vetes ngrohet. Të ngrohet kështu me radhë. Kurse në verë situata ndryshon. Dhe normalisht nuk kemi pse shpenzojmë energjinë për ushqime të rënda, si kundër mish, fasule etj. Patjetër që në stinën e verës duhen përdorur dhe legumet, por në formën e sallatave të ftohta e të tjera me radhë në mënyrë që të mos e rëndojmë sistemin ton gastrointestinal, po ashtu edhe të humbasim energji për tretje, po themi në nivele të larta. Ka nga ata personat të cilët mbajnë një regjim ushqimor ose një dietë gjatë gjithë vitit. Po, ne dim shumë mirë që vera përgjithsisht është periudha ku ne mund të alshojmë pak dorën, që do të thotë njerëzit të cilët mbajnë një dietë deri në verë, deri në pushime, thonë pastaj unë kam mbajtë vetë gjithë dimrit, gjithë kohës kam mbajtë tani do të alshoj fare. Në djallë të vetë do abuzoj pak.
Pra humbet nga dieta, edhe rikthehesh, çfarë ndodh? Shëndoshesh? Mua më shtohet puna, kjo ndodh. Ja, okay. Pra që ka mirë për ty. Po, shiko, ka një periudhë të vitit që është kryesisht mbas shkurtit, deri në qershor, edhe deri diku dy javë para të korrikut, që është një fluks i madh për të bërë magji. Pra duam të dobësohemi për plazh. Plazhi mund të jetë edhe pas dy javësh. Që do të thotë, është kjo mania për të bërë trupin e bukur për në plazh. Por ndonjëherë këto ndryshime të kështu, që nuk ndodh, do të thotë nuk mundesh dot që për dy javë të arrish trupin që dëshiron, por ta zëm që e gjetë një person që bën magji të tillë, sigurisht ti bën një dëm organizmit tënd. Nuk është e mirë që trupi të kryojë luhatje të kalorazhit. Po, as hiperkalori, pastaj hipokalori, pastaj fasting, pastaj fut një dietë keto, pastaj gjen yri, do të thotë jo mos e bëj kështu, njëri thotë bëj ashtu, pra të gjitha këto janë çekuilibrime. Dhe truri i të gjitha këto informacione i ruan. Ne nuk kemi vetëm kujtesën për gjërat që na ndodhin episodet e tjera. Qeliza jon, çdo qeliza jona ka një lloj kujtese, qeliza kujtesa për glicemin, për glukozën, kujtesa për virozat, kujtesa për diçka tjetër. Pra të gjitha këto që ne bëjmë me jetën tonë, me trupin tonë, me veten tonë, të gjitha ruhen në formën e një kutie të zezë si në avion, pra në formën e një memorie dhe trupi pastaj fillon dhe bën rezistencë. Po un kam bërë gjithë këto gjëra, bëra gjithë ato not në ver, nuk u dobësova. Sigurisht që trupi fillon dhe bën rezistencë ndaj stimujve qofshin ta dhe të shëndetshëm. Kështu që momentin që ne e humbasim, pra që dojmë nga kjo rruga e drejt e të bërit regjimin, pa tjetër që ti në shtator nuk pretendon do t'jesh me të njëjtën peshë që e nise pushimet, apo ta fitosh ose ta humbasësh me njëherë peshën që ti more gjatë verës. Por kjo nuk do të thotë që ne të shkojmë në plazh dhe të rim të kufizuar, apo me pushime kudo qofshim, të rim të kufizuar duke mos e shijuar me idenë se po shëndoshemi. Sigurisht, pushimet nuk e di kush ka kohën, luma i që ka kohën të bëjmë shumë sa dy javë, por përgjithsisht pushimet, ne që punojmë, apo që jemi, përgjithsisht dy javë janë, apo jo? Që për dy javë nuk ndodhë që ti të marrës pesha të mëdha. Është si puna e diskutimit që bëjmë për vitin e ri, po marrë 3 kile unë për 3 ditë. Janë thjesht ujrat të tërhequra për hirë të kriprave, sedentarizmit, të tjera me radhë, e një ta gjënë dothë edhe në verë. Okej, ti mund ta kishte pura me ndonjë birë, me ndonjë, po për 2 javë, ti nuk mund të thuash do të fitova 5-6 kile. Unë mendoj që gjatë periudhës së pushimeve, njeriu duhet ta lëri veten edhe të qetë. Nuk ka asnjë arsye për të bërë panikë apo stres, duke thënë që bobo, po tani unë e ëngra një akullore, bobo ëngra dy feta sharqi, po sa kalori ka kjo, po sa kalori ka ajo, ndërkohë që apo a ke shku për pushime. Nuk po themi futju me kokë ushqimit, por ama në një far forme ruaja të balancuar për të cilin po. Se ndonjëherë stresi të shëndosh më tepër. Patjetër që po, stresi të shëndosh. Ka individë të cilët shtojnë në pesh gjatë stresit, për dy faktore, para kanë rritje të konsumit të ushqimit në mënyrë të pakontrolluar, pra quhet me bazë motive, nga ana tjetër kanë prodhime të larta të kortizolit dhe normalisht që kortizoli njihet si hormoni i stresit, por njihet dhe si hormon i vendosjes së dhjamit në barkë. Ndonjëherë kur individët përpiqen të ruajnë peshën edhe nëpërmjet regjimeve, por nivelet e stresit janë të larta apo marrin kortizonin të ndryshëm, ne e quajmë dhjami kortizolit, pra që normalisht është një peshë e vendosur dhe për hir të këtyre faktorëve. Ka të tjerë pastaj që e kanë stresin me mungesë të oreksit, edhe dobësohen. Cilët janë ta se nuk i njohim?